Në mjediset e Pallatit të Kulturës të qytetit të Vlorës, Partia Socialiste prezantoi kandidatët për deputet, Vilma Bello dhe Elona Hodaj, që mbulojnë rajonet numër 4 dhe numër 5. Në fjalën e tij përpara të pranishmëve, drejtuesi politik i qarkut të Vlorës Damian Gjiknuri u ndal tek transformimi që po përjeton ky qytet në saj të investimeve të shtuara. Mëtej Gjiknuri komentoi edhe zhvillimet e fundit me bojkotin e opozitës e ngujimin e saj në çadër përpara godinës së kryeministrisë. Gjiknuri komentoi edhe protestën e pritshme të opozitës e parashikuar për ditën e shtunë në Tiranë. Mendoni për 20 e ca vjet, po të ktheni kokën mbrapa. Kur Vlora është ndjerë më shumë qytet? Kur ka fituar dignitetin? Përveç se me qeverinë e Tiranës, që ka investuar për çak 300 milion euro. Që po e bën Vlorën, ajo që unë kam thënë, ne do ta bëjmë realitet, sepse Vlora meriton tjetë qytetit dytë me rëndësishëm Shqipërisë, sepse i ka dhënë historisë, ka pozitë geografike tjetë, dhe jam i bindur që do tjetë qytetit ku gjithë shqiptarët do duan tjetojnë. Partia Demokratike ka zgjedhë mos hynë zgjedhje, për fajnë e saj, vetvrasje e saj politike, nuk është fajnë jonë, se data e zgjedhjeve është shqiptarëve, nuk është gjithë datë që e zgjedhë dikush që, jo, kam dasmë në unë, po ështu se jam gati, jo. Data e zgjedhjeve është i datë që e ka përcaktuar ligji dhe kushtetuta. Ai që do të garoj dhe që pretendon që ne kemi qeveri skeq dhe ata mirë, le të shkojnë të kërkojnë votën shqiptarëve. Apo ajo parti që pretendon se që nga më e mirë se PS-ja, le të shkojnë të kërkojnë votën dhe Vlonjat dhe të thotë çfarë ka bërë për Vlorën. Se më çduken vetëm me forma të dhunshme pretendojnë të ndalojnë rrugën e popullit shqiptar dhe të rrëzojnë një pushtet të lishëm të votuar nga populli shqiptar, mendojnë që do kthejnë historinë mbrapa, ose mendojnë të trembin njerëzit që mos dalin votime. Po unë them që është momenti për t'i marrë gjithë për shkuar në votime, që fitoria e Partisë Socialiste tjetë e plot. Kryebashkiaku Dritan Leli ishte i qartë në mesazhin e tij drejtuar socialistëve dhe parashikimet për rezultatin e zgjedhjeve të 18 qershorit. Në 18 qershor, socialistët do të fitojnë, sepse ne meritojnë të fitojnë. Këtë vit, çadra e ngujimit na ka lënë përballë pa kundërshtar, por nuk duhet të harrojmë kurrë se ata janë aty në shesh dhe janë gati që të prishin atë që ne kemi ndërtuar me kaq mund, me kaq sakrifica në këto 4 vite dhe që do të vazhdojmë të ndërtojmë në 4 vite në vazhdim. Kandidatja për deputete Vilma Bello prezantoi angazhimin e saj për zgjidhjen e problemeve të komunitetit në rajonet numër 4 dhe numër 5. Që banorët e zonave informale në ato pjesë qoftë të rajonit 4 apo edhe të rajonit 5, për të cilët nuk është bërë gjithçka deri tani. Ju premtoj që do të jem pjesë jo thjesht e zgjidhjes magjike të problemeve të tyre, por e përkushtimit maksimal për të bërë çdo mundim, për të zgjidhur sa më shumë nga problemet e tyre dhe për të qenë bashkë me ta. Kandidatja tjetër, Elona Hodaj, theksoi rëndësinë e 18 qershorit për vazhdimsinë e investimeve. Në 18 qershor ne do të fitojmë për Vlorën, e cila ka nisur të jetë qendra e Shqipërisë. Në 18 qershor ne do të fitojmë për Vlorën e rilindur në investime. Prezantimi i kandidateve Vilma Bello dhe Elona Hodaj u kryen në ambientet e Pallatit të Kulturës së Vlorës.